Tani dhanë shërmi që ka ardhur koha të prezentojmë edhe personajin e ditës për sot. E sot pranë vetës kam një bukuroshe këtu, e kjo është Nora Muja, Miss Intercontinental 2015, i cili umbajt në Gjermani. Mirë se erdhët, Nora. Mirë si e gjeta. Sot keni ardhur në kasë nga Gjermania për qenë pjesë e misionit 3 dite. Faleminderit. Faleminderit nga ju për ftesën. Është kënaqësi të kemi vajza të bukura në emisionin tonë. Nora, fillimisht na tregoni cilën moshë filluat të merreni me modelizëm apo kur vendoset që të jeni pjesë e eventeve të bukurisë? Unë fillova nga mosha 13 vjeçare të mirën, ka qenë Ulqin, herë e parë. Aty fituat edhe çmimin Miss Ulqinit në vitin 2008? Po. Çfarë ndjenje ishte ajo? Po, du të me pas parasysh se kam qenë shumë e re dhe ishte ndjenje jashtëzakonshme. Ishte shumë knatësi të putosh atë qëqmim, darsa ka pas shumë vajzat të bukra, reja dola dhe që i va shumë e lumëtur. A ty keni qenë 13 vjeqë, po. Nësë zgabohem? Po, e vërtet. Keni ndjerë konkurente atë? A, jo. Për kundra zema, i kom ba shoqa ato vajzat dhe ende jemi keni kontakte, po. Për sëri. Më pas, i një gjithur mis bukuria e Ulqinit një vit më vonë, në vitin 2009. Po. Kënë djerë konkurente prapë të ju? Jo. Jo, për sëri jo. Tani duhet të ndarëm pak të Miss Intercontinental, i cilë mbajtë në vitin 2015 në Gjermani. Në flesë një dishkarës, organizimet, si shkoj? Po, ishte organizim Gjerman dhe Shqiptar, por ma shumë Gjerman, atje kam pas vajzat e ndryshme nga shteteve tjashtme, dhe ja dola atje. Ishte ma mami edhe shoqe. Kështë kanë zitur? Po mami, motra, një shoqe që e kam pasur, aje gjithmonë, të ke hajde në orë, shkoa se je bukur, pak dështë a vetë mas disa viteve, se do me dhanë 2008 nga qenë herë e parë, tani njerë u largova nga skena dhe ishte normal një ndjenje pak e jashtë zakonqme të mire shapet mas disa viteve, por shoqe pak, një qoj pak ma me drejtojnë atë anë, edhe mami edhe motra. Bështetën. Cile është misi që të pëlqenë më shumë, që u vendurë, që u më tërkomtojë? Po, më vendurë, më pëlqenë shumë Diana Avdiu. Vesë është nga vendi juaj? Por pak në shta, se është drenicake, i dojmë vendasët tonë, po. Por më pëlqenë përgjësijet, të gjitha vajzat qiptare, përgjësisi në Gjermani që konkurojnë, dhe marin qmimet ndryshme si edhe këtu, më pëlqenë shumë që e marin guximin dhe ja dalin. Vajzat shqiptare janë shumë bukura gjithmonë. Po. Po na përfaqësoni shumë bukur në përbot. A e ndjerë shumë. Sensacin shumë. Ju jeni studente në Gjermani, studioni për juridik. Po. Na tregoni pak për këtë periudhë studimeve. Po, studimet i kam filluar tash që 2 vite, është fakulteti Majeron në Gjermani, është 7 vite dhe e gjys. Do më thoni kam edhe shumë vite për ameje, por jam në fakultetin e Kölnit, në Gjermani. Është më i mirë ai. Po, për juridik është më i mirë, është i dalluar. Shqiptarët e tjerë atje nuk ka. Nuk kam has shqiptarë atje, kam kërku, po nuk ka. Jam e vetmja dhe jam specializu për vepra penale internacionale dhe pres të bëhem gjykatëse, juriste në cilin vend? Në Den Haag, kam shumë dëshirë. Gjithashtu i jepni edhe këshilla. Po, kanë shumë emigrantë në Gjermani dhe atje tash jam specializu një vjetë për mjë dhanë këshilla juridike atje. Më shumë i dhaj shqiptarëve se pasi që flasë Shqip, mu i t'ju ndirë ma i pak më shumë dhe kam knasi që mu i pak vendosëve tonë një mu atje. Dua të ndalëm përsëri të këqmime që keni fituar. Cili ishte e qmim që ty të ka dhenë ndoshta dhe të ishte qelësi i suksesit të uaj? Po, du të me cekë se Miss Ulqini nuk është të qka internacional, po. Por me pas parasysh se kam qenë shumë e re dhe u kanë shumë e emocionu të herë e parë të darish në skenë. Është si shumë djene pa përshkryshme, por edhe tash me të regu të vërtetën u kanë shumë shtirë më arë të petë, me marë pjesë. Me konkuruate. Po, por më do këtë se atje në 2008-ën u shkanë ma që e kom dalë pi vetës dhe kom marit i qka të bëjë më shumë ta jetën e përdiqme që
çka bëhe, kështu që duket ajo është konë ma. Po Nora ke bërë fotosesionet të ndryshme apo ende? Po kam bërë dhe në Gjermani disa dhe këtu kam bërë në Kosovë. Keni bërë. Unë e di që përveç modelizmit, studimeve, ju doni shumë edhe aktrimin dhe për më shumë në të regoni. Po, kam ku qenë... keni marë pjesë, tani kone no. Fundit, zbulana pak. Kam qenë në teatër, po. Si në moshën e re, kur jam kanë 16 vjeqare, dhe rinë 18 vjeqare, kur jam kanë. Dhe pas asaj... Për filmin pak duhet të dhe më shumë. Film po. Është një film një Hollywoodit, dhe të Aero Kings, në atje kam marë pjesë. Në një shoqën time. Keni folur edhe Shqip? Po, me shoqën time edhe ajo, ka folur me mu Shqip. Se bashku kina fol, po. Cilat janë ato fjallë që i ke përdojnë në film? Filmi endi nuk është transmituar. Jo. A i do të dalë në... Në prill të këti viti, po është internacional film. Në Gjirbotëm? Po, në kinemat. Fjallët nuk me i tregove. Fjallët janë, në një thamë mësoj se e kam si të zake edhe i thamë, të në zemër shumë i bukur ki djali, se na dyja e nas bashku në një diskotek, dhe i na ullur nga të një djalit të bukur, dhe unë i thamë mësoj se shumë është djali bukur, edhe i thë pupu, dhe jam shumë i bukur, dhe tani më duke si një djali tjetër, dhe po nuk ja qëllova bashkë kush është ai djali, Nora, a vetëm në film e djali i bukur apo edhe në jetën e përditshme? Jo, në vetëm në film. Vetëm në film. Njetën e përditshme s'ka njerë për njerë djali jo, bukur. Jo, nuk ka pos... Bukur. Edhe endi s'ka. S'ka më hasër alo... S'ka hasër. Jo, në shtetë bukur pun, po nuk kam hasër alo... Në personin ideal të ndër. Po ndashtë edhe se s'kam kohë më marë. Nuk jam atë që e interesuar për me gjithë i kanë, ma përkushtim fakultet. Shkolla, po, sfilatat, po, karriera normalisht, po. Pastaj edhe të tjerat. Cilët kanë qenë aktorët që kanë luajtur në atë film? Ka qenë vlloj Julia Roberts, tani u kanë edhe Mikaela Shefa është një aktore gjermane, ka qenë edhe Miss Gjermania, po, të tjerat. Atë e të tjerë. Cilat janë planet për filmin, po flasim, pas këti filmi do të shohim edhe ndonjë film tjetër? Ndoshta, po ende tash njerë nuk kam... Plane? Jo. Për momentin. Tani duhet të di pak sa është aktiv Nora në për rrjetet sociale, cilën e përdojnë më shumë, ka ko për tu? Nora ka ko, por është shumë ngarkume, se jam prej mëngjezit e rimrami në fakultet, dhe e kam në Facebookin tim personal, po atje... Atje nuk ka shumë frenca, Nora. Jo, Nora i ka vëtëm antarët e familje zetë, se atje ato du me majtë ma privat, du me bashkan gjitë me këtë jetën që e kam jashtë familjes, por për atë e kam edhe fanpage-in tim. Cilë është ai? Është Nora Muja, dhe... Aty mund të gjenë, të shkruajnë të gjithë ata që e duan Nora. Oh, edhe në Instagram. Edhe në Instagram. Nora, cilë është hobi juaj? Përveç modelizmi, sfilatave, diçka tjetër, filmit? Nora shkon disa herë në palesër kur gjenë kohë për atë, por Nora ka qëtë kur është në vetmima të lexo një libër. Një libër. Ose të shkojen me nutu pak, pak note. Më relaksu. Më relaksu. Po. Vjenë shpesh Nora në Kosovë? Shumë shpesh. 7-8 herë. Po, vi shumë shpesh e du Kosovë. Edhe në Tetovë? Po. Se në tetovë? Se mamin e kam nga tetova. Mamin ka tetova. Gjys tetovare dhe gjys trenicake. Tetovare. Nora, cilat janë planet e tua më të afër të tani? Tani, pas kësë interviste kam i shku dhe në Zvicër, jam në Diaspora Show. Kam dështë edhe këtu disa interviste tjera. Dhe tani jam dhe misafire speciale në Prishtina Fashion Night. Pra me ruar tash që do të mbahet dhe pak. Por më shumë angazhime shkollor dhe ndoshta edhe pak me modelizëm, po e këqyrim si do të kam e qenë tash në të ardhmen. Suksese të më të tjesh me Nora, faleminderit që ishte shumë. Pjesë e emisionit Transita. Shumë faleminderit, dhe nga jo, i përshëndet. Tani mish do të shkojmë me diçka tjetër dhe rikthehemi pas pak në studio.